Rey Manaj mund të ketë mbyllur sezonin me Sivassporin, pasi dëmtimi i pësuar dje rezulton i rëndë. Lajmi është konfirmuar dje nga klubi turk, kështu do të jetë mungesë e rëndësishme për trajnerin Silvinjo në kombëtare. Ky është dhe raportimi i Sivassporit. Rey Manaj, lojtari ynë, është dëmtuar në pjesën e pasme të kofshës së majtë në ndeshjen që luajtëm. Si rezultat i ekzaminimit me rezonancë të kryer sot, është konstatuar një çarje e tendinit brenda muskulit të gradës 3 dhe gjakderdhje në pjesën e pasme të kofshës së majtë. Shqipëria humb kështu golëshënuesin kryesor para sfidës me Poloninë. Manaj u kthye në merkaton e dimrit te Sivasspori, që rrezikoi me aktivizimin e tij. Ky vendim rezultoi i gabuar për klubin turk, pasi Manaj kishte shfaqur probleme edhe në stërvitje. Shqipëria do të luajë në mars një nga ndeshjet më të rëndësishme në histori, duke qenë se përballë do të ketë Poloninë në kuadër të play-offit të Kupës së Botës. Polonia është një kundërshtar të cilin Shqipëria e njeh mirë, duke qenë se ka luajtur në kualifikueset e Europianit të shkuar, duke u mundur fillimisht në Varshavë e më pas ka fituar në Tiranë, duke bindur për të vulosur kualifikimin. Dy ndeshjet ndaj Polonisë kishin dy rezultate krejtësisht të ndryshme dhe, mbi të gjitha, dy qasje taktike dhe formacione që prodhuan histori të kundërta. Shqipëria u paraqit fillimisht me skemën 4-1-4-1, teksa ishte dhe debutimi i Silvinjos dhe njëkohësisht ishte një nga ndeshjet që dha sinjalin se Shqipëria po krijonte një skuadër pretendente, pavarësisht rezultatit. Ndeshja e parë. Në ndeshjen e humbur, Shqipëria u rreshtua me Strakoshën në portë, në mbrojtje Hysaj, Kumbulla, Mihaj dhe Balliu, përpara tyre Ramadani si mesfushor i vetëm shkatërrues, katërshja Uzuni, Asllani, Gjasula dhe Asani, pas sulmuesit të vetëm Cikalleshi. Shqipëria tentoi të luante, tentoi të befasonte, por nuk arriti të gjente golin e barazimit apo edhe të avantazhit kur rezultati ishte 0-0, duke e nisur edicionin kualifikues me një humbje, por me shumë shpresa. Pak muaj më vonë, kuqezinjtë u përballën sërish me skuadrën polake, duke marrë një fitore historike. Ndeshja e dytë. Në ndeshjen e fituar, Shqipëria ndryshoi fytyrë. Strakosha mbeti në portë, por para tij u vendos një katërshe e re mbrojtëse me Mitajn, Gjimshitin, Ismajlin dhe Hysajn. Në mesfushë u formua një dyshe solide me Ramadanin dhe Asllanin, ndërsa përpara tyre vepronte Bajrami si organizator, i mbështetur nga Uzuni dhe Asani në krah, me Cikalleshin në qendër të sulmit. Kalimi në 4-2-3-1 solli menjëherë më shumë siguri. Dy mesfushorë para mbrojtjes do të thoshte më pak hapësira për kundërshtarin dhe më shumë kontroll të zonës para portës. Ramadani nuk ishte më i vetëm në betejë, me Asllanin që ndihmonte si në fazën mbrojtëse, ashtu edhe në ndërtimin e lojës. Prania e Bajramit si dhjetësh klasik ndryshoi dinamikën e sulmit. Shqipëria kishte një pikë referimi kreative mes linjave, një lojtar që merrte topin dhe kërkonte pasimin vertikal. Cikalleshi nuk ishte më i izoluar, ndërsa Uzuni dhe Asani përfitonin nga lëvizjet diagonale dhe hapësirat e krijuara. Edhe mbrojtja dukej më e qetë. Dyshja qendrore Gjimshiti Ismajli ofroi siguri. Shtatë futbollistë ishin titullar në të dy përballjet: Strakosha, Hysaj, Ramadani, Asllani, Uzuni, Asani dhe Cikalleshi. Ata përbënin skeletin e skuadrës. Performanca e tyre u ndikua ndjeshëm nga sistemi përreth. Në ndeshjen e humbur luajtën Kumbulla, Mihaj, Balliu dhe Gjasula, ndërsa në fitore titullar ishin Mitaj, Gjimshiti, Ismajli dhe Bajrami. Ndryshimi i dyshes qendrore në mbrojtje solli më shumë qëndrueshmëri. Mitaj në krahun e majtë ofroi energji dhe balancë mes mbrojtjes dhe daljes përpara. Dy ndeshje ndaj të njëjtit kundërshtar treguan qartë se struktura taktike mund të ndryshojë ndeshjen. Play-offi. Shqipëria do të luajë ndeshjen e tretë me polakët dhe ndoshta kjo është më e rëndësishmja në periudhën që Silvinjo ka drejtuar kuqezinjtë. Kjo ndaj Polonisë është ndeshje teke dhe asnjë gabim nuk mund të korrigjohet, pasi çdo gabim mund të përkthehet në eliminim nga mundësia për të kaluar në Botëror. Silvinjo ka ndryshuar shpeshherë skemat e Shqipërisë dhe këtë radhë ndryshimi duhet të vendosë historinë. Që nga ndeshja e fundit ndaj Polonisë, Shqipëria ka ndryshuar shumë lojtarë, të cilët do të synojnë të hyjnë në histori. Natyrisht, ndeshja e marsit pritet të jetë shumë më e vështirë se kualifikueset, edhe për vetë faktin se kuqezinjtë nuk kanë eksperiencë në një gjysmëfinale të tillë, si edhe fakti që do të luajnë përballë mijëra ultrasve polakë, mund ta bëjë më të vështirë. Nga ana tjetër presioni do të jetë mbi polakët pasi ata janë para tifozëve të tyre dhe vijnë si favoritë në këtë sfidë, prandaj Shqipëria mund ta përdorë këtë presion në të mirën e vet.